Në Gjilan, sot janë përuruar bustet e Tefik dhe Hanum Shah e Zymberi në 20 vjetorin e betejes e Zhegocit, përkatësisht të rënjes së tyre, organizuar në nënpërkujdesjen e kryetarit Lutfi Haziri, ku kanë marrë pjesë përpos strukturave komunale edhe përfaqësues nga qeveria, deputet, nga policia dhe FSK. Nën kryetari komunës Arber Ismaili, me këtë rast tha se gjaku i Tefik dhe Hanum Shah e Zymberit u bë drita e lirisë së sotme. Dje kom kuptu që Hanum Shah dhe Tefiku nuk kanë qenë vetëm Karadoga, nuk kanë qenë asë vetëm Gjironi, po kanë qenë dhe do të mbeten përjetësisht gjithë Kosovës. Familje në rume, i zoni këta bështë, është ma fakta që na si institucione komunale po arrim me bo për gjithë të shpoti. Këta do t'i bojnë në roje, jo vetëm ka ta një njësë këtu, do t'i bojnë në roje gjithë Gjirokëve. Për jetësisht, për ulemi, para këtyre të shpoti. Respekt për hershëm familje Zymberi dhe gjithë familjeve që ka dhonë bitë ma të shejtë për këtë dirijën për këtë të kësa që përësën. Ish komandanti zonës operative të Karadakut, njëheri deputeti Kuvendit të Republikës, Ahmeti Sufi, ka deklaruar se kemi të bëjmë me një rast të veçantë të flijimit për liri që rallë ndodhë në histori. Pikrisht të rënja tyre ka bëjë që ngritën qindre mirë atje të rështohen në shtrinës liriparë të Kosovës. Rënja e nushit e Tefikut ka qenë një dhimbje madhe për brigadën 171, Kadrezeka, zonës operative të Karadak, gjithë ushtarëve. Po në vend të rënjës së moralit, ju them se ka pas një ngritje të urrejtjes ndaj armikut, një përbetim shumë më të madh që të trashtohen edhe më shumë, të mobilizohen edhe më shumë, edhe ta Në emër të familjes ka folur djali i dy dëshmorëve Zymberi, Adheu, i cili ka falenderuar kryetarin Haziri dhe këshillin organizativ për iniciativen në ndërtimin e këtyre dy busteve. Shpesh me thojnë që duhet të jemë krenar, sepse prindërit e mi ranë për lirinë e Adheut. Krenohëm për krenaria nuk e zhduk mërzinë. Mërzitëm dhe me dhimbët jeta atyre, sepse me vdek për adhej është vështirë, por edhe me jetu për të nuk është letë. Ata ishin luftarë, por ishin edhe me simbëndës, një aktiviste dhe një gazetarë, ishin revolucionarë kundër pushtetit e padrejtë dhe ishin shembull për shqiptarët anën banë. Do të dëshiroja që të ishin gjallë për të vazhduar edukimin e nxënësave të vendit tonë dhe misionin për një shqiptari të drejtë dhe të ndershme. Për ndryshe, bustin e ka punuar skulptori Avni Beluli, kurse e ka mbështetur komuna e Gjilanit me bashk kontribuesi tjerë që mundësuan realizimin e bustit Hanum Shahe dhe Tefik Zymberi.